është knatë si e madhe, sepse unë i paralajmërova pakës më parë, vërë, ja, ku erdha më njerë ula në trepezarin ti me dashur, ku faktikisht për herën e parë, unë thashtë edhe pakës më ere, sepse në një studio televizive është Sara, bashkëshortja e Shqiprimit. Është knatë si që ju kam që të dyve në studio në emisionin Mika Familjare. Falem derit, lave. Knatë si ju në. Që nga këtë thirë në këtë dreke. Dreke, një dreke me lave. Një dreke me lave, një kafe me lave, pas taj dreke se një misë do kam si dhe që nej, po i kalzoj mas gjerimit. Qire, me rëndësi është që silën në botën e vetë dhe edhe në shpinë e vetë. Jo, kështë në flasë me tu, flasë me tu, një rrave shme tu, edhe që shkaj, ato shkaj, që shkaj. Shkaj, që shkaj, me njerë shkaj. Në anën tjetër është knaci e madhe Armendin e kam prej shtëpis Dara. Armend, qka ka për këta dy bukuroshat këtë qërë? Si para pjatë këna me shku me Star Hair, Spring Roca, Tartar Vici, edhe pjatë kryesore e kena pull me lentils, edhe desert kena soufflé. Mmmmm, dhe më tonë gjitha këto, a e në nga që më kështë? Shka e tonë? Spring Roca, është këmë provu se. E me tonë në qështë të kështë? Tonë pite. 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 Shes, va më gutë. Qëre? Sara, unë e di që Shqipëriu është ma shumë ka shpia. Pite me të holluve, e ka rakti? Pite ju, po gjona tjera. Gjona tjera, po. Se kryesish kjo është në shpik, kjo meret ma shumë. Si dhe mos para ditën, se mas ditët anë e veç këthejna unë prej pune. Pite bajdona, ma është dhejt gaqë. Dhejt gaqë. Unë thash, është knatësi që jemi bashkë, në anën tjetër veç edhe kafet në vinë, në shërbejnë këtu në tavëllinë e në tonë të dashur. Sët kafes Kosova. Sët kafes Kosova, gëzimi i malë në zemra tona. E përse në s'kam Kosovë? Qa, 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 tabim, tabim. Tabim Kosovën me njerë, që guzoni është i shpetë. Shtë se edhe onë jam Kosovë. Edhe ti e Kosovë, edhe Sara është Kosovë, kritimi Kosovë sët. A je Kosovë? Kosovë jemi sët. Hajde, ishola. Ndë gjamë, ta kemi një loj, kështu, mitësore, ma mirë po e thamë, edhe pse luftojmë për fitore, po mbi gjitha, qëra, Anglia është Angli. O, Anglia është Angli, po jem të tu qipi për ngjirë të qaj gjallë që atje se qaj shpetur të jabu. Ja, e mësë të të se, ata e mësë kurë. Ja, ndëzja, Anglia është Angli, po, na jemi Kosovë. Po, na jemi Kosovë, na gjithë mund do t'jemi Kosovë. Na vullnetin e kemi, tjera ta na qështë vinë. Na e kemi vullnetin, po e kemi edhe forcen, gjyshë se me forcë liptojnë, kështu me shpirt liptojnë. Ja, edhe forcen normal, me energji pozitive edhe për një mega, është ekipa shumë e mirë. Kështu, tash ku jemi, sa jeni të futboli, sa jeni masi përveqë sa dhe djele, sa jeni me futbolin? A flasën e njerë, me thot drejten, për sportën, për gjithësi, familia jonë është pak ma out. Them out se është ma shumë ka ana artistike merët me gjanat, me muzike, me qëto gjanat tjera. Tani ma si kemi edhe fmin, dheri tash vonë jemi marrë me programet fmive. I kam su edhe në krejtë. Kështu që tash kone fundit fmijave që janë rritëve, nështë ta tash e tutje kemi fillu me shqyqu edhe ato programe. Po veç nuk e besoj që në ndër një ndeshjet Kosovës? Ja, ja, po me dhejtë të ndeshjet tona që kanë komtarën e Shqipnisë dhe tona nuk isha jasë një ardhë. Edhe këto kanë ratë që une kom fillu me këshyrë futbal. Njëherë në jetën të eme ju kom shku kom këshyrë futbal live në stadiumin Qemal Stefa, a i thonë që ashtë to, po? Po, po, po. Kur ka ardhë Real Madridi, që i ka pasëpruaj, kanë lujt me një ekip këmë barru e Shqipnis, edhe i thesha, që i kësë tamë, i thesha, babë, e këmë po live atë Ronaldën, thë i ke le, babë, më zbëna i gare, ku e ke po, po, e këmë po, babë, që i këmë po, i që aty, nga ke masu, këtë. Po na vinë veç kafet, se nuk e ka lezetin, nuk e kemi lezetin pa kafe, kështu për mianisë edhe emisionit. Faleminderit shumë ty mas parti, që je pjesë... Besnike pas kamerë. Po, po, besnike, besnike është pjesë... Edhe, heq më s'me pas kaldu që ka jam një besnike, kisha di që ka besnike. Po, dhe se... Se shumë besnike për të gohë këtë ditë që... Ku e ka të shkrume, që ata... Besnike nëse spritan edhe naj langë, naj pjenë energjike, Golden Eagle e kam pjesë të emisionit, edhe Bjaksin e kam pjesë të emisionit. Shves kafe në kam, për ndryshë pi Zvicre, se na e në mësu në Zvicre, shpesë kështë pi Zvicre së anë në Kosovë. Veç që gëzafshë.
Eks, falem dire shumë. Edhe gjithë ata që e pinë e këzu, a fola mirë së? Po, po, fola mirë. Gjithë ata që e pinë e këzu. Këzu shumë. Që sa vjetë ju bom bashkë që jeni, ftuja që thëmija ështu, veç edhe jënë rritë. Po, më interesën ajo pjesa e ju je para. Sa u konë në pështirë më kuptu, dhe më thonë Sara, bashkë me shpitë. Shqiprimin të e pasë parasysh se lazëm ka me, dhe me thonë shpesh edhe në shëshnik shu lazë, i thamë. Edhe të e marë parasysh që bota aktrimit, bota e muzikës, ti një lami kritësisht tjetër që s'ka të bëj hish me ta, kë milëshu forët, ka cilët e ka të shtilët. Tash edhe fëmija më kam bu. Njejta. Këtë e që në veshë dukë. Këtë pjesë ja kësha lënë Thorës njerë me kalëzu. Po, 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 Sara, Sara du. Verzionin e vetë, e masnej nëse diqka i ko në vishë për mirësaj. Okej. Me tonë drejten, tha dhe të më fillem që dhe me thonën e me profesion jam psikologe dhe pedagoge dhe mirëna me një punë shumë ma serioze se sa Shqipja. Në këtë në jonë është ajgore. Jo, nuk e thash në atë kuptim se kjo shumë atraktive, shumë e lezeshme, po për natyres që e punoj jonë është pak ma ndryshe. Oshtë ma e fështirë puna e këtëre? Shumë e fështirë. Se nasë e janë asërë se ku shkojmë 500 metë andorë se ma dojtë. Normal. Unë e punoj Ministri Drejtësisë, sakcisht në shërbimin sprovus, janë dy divizione, shërbimi korektus dhe shërbimi sprovus. Shërbimi korektus është branda burgut, kurse na jemi jashtë burgun. Me thonë na mire me masa dënive alternative me të mitur, kërësisht me kliru me kush, dënu me kush. Të që, me thonë, puna jam për qatë arsye dhe specifikova ma tepër, me të regu se natyra e punës që e punoj, ona është shumë konsumuse, edhe duhet me qenë shumë e qetë, shumë produktive dhe shumë edhe maksimumin për ta. Se puna me të mitur është jashtë zakonisht shumë e lodhshme dhe shumë duhet me pas kujdes qasjen me ta se është një situatë ose me thonë të drejtën, është mosh asisoj që duhet me pas shumë kujdes. Se dhe me thonë, në atë mosh fillon edhe devijimi të miturve. Edhe që aty e kanë rrugën, o rrugën e drejtë o të gabume. Kështu që na dhët me qenë pak ma... Dhe me thonë, në këptanë mu pëse rrjorë të ne. Edhe krejtë ata që përna shohin. Po veç, prapë se prapë nuk je urtë, mirë është kërë keni psikologët e shpia, edhe nonën tjetër edhe për punën që e bënd, në dimanë. Lëbe, a ke po, a i mjeshtri krejtë kjera të dynja si ndreshat vetën e lënkes. Dhe me thonë, Sara me ty s'mire të heqë. Më bënë si me mullë pak, me kësirë ku jam. A pëtën me thonë, sa bojnë dy e dy, për shemë dhe ne menaj, menaj, dhe më katër, ja se laj, a pëtën, bravo. Filimi po, është i zartë, ka qeni e vështinë ndërshta, po? Takimi ju i dhe më të... Ka qenë, po, ka qenë i fështirë, faktikisht na tash përbohen 20 vite që jemi bashkë, edhe 16 vjetë tash bohen që jemi martu, i kem 2 fmi, Ilda është tash në klasin e 10, në shkollën e mes me Gjevde Doda, e Gjesti është në klasin e 6, deri të tash jo në nxanë sa të shkelqyshen, edhe me sjelje, edhe me mësime dhe gjitha i kanë të shkelqyshme. Bravo. Përja është e me Shqipën, kjo është pak... Dhejtë e baba, përshë, sëllët e... Ata shkëllqyshëm kë shumirë. Kë shumirë. Me gjithate, kur vjen puna për me bashku familje në Shqipërë. Po. Duhet, që atë bilem duhet. A kur vjen puna miro që keqë? E, të tash përbim këndërshtem se profesioni me që keqë është pak marron. Jo, dhe, po me ne kështu. Po më ndaj që kishin në shpi se e patë vjallet. Unë e di gjithë tre viteve dhe më tonë bashkë, 20 vjetë bashkë, dhe njëri i ka ato sfidat e veta pak, privecicit e veta, jonë baticat, zbaticat, jonë mos marveshjet shpeshera, kini pas një gjutë për bashkët. Dhe që që e rëqet lëngë gamë, falte, falte. Po, po, jo, që une, vitë cilën. A dhe me t'i mu dhe shkanë kështë ishë? Jo, kjama. Falem dhe. Se unë si jam se ljavi, unë e t'i mojë. Ti më sikë për temë, sërëm një temë këto, mirje. Falem dhe. Sërëm një temë, mirje, s'ki nevoj me ikë për temë. Për Michel Stare Loxat jam maj mirje. Po, unë e pejdit për ata, po, po më interesën tek gjithë shka toleranca. Edhe loja për shambull e futbolit. Jo, mësë më dhelë për temë, mësë dhelë për temë, sartë.
Qa po ta mërë menja për sigurime kjerët që kanë mërë ishtar sigurime ta? Dhe me dollë protesta me njështë të gjopë. Prit bëse, prit njëra e ti, ndë gjëmë. Unë me Sarën po e diskutoj për shkak se Sara është hera e parë dhe bi gjitha, o, ka qenë shumë zërë me bindë për më ardhë në emision. Me thonë drejtën, po, po, e vërtetë, se thashe dhe ma herët se hera e parë është jam para kamera, ose nuk i kam qef shumë. Dhe me thonë nuk janë kamera. Nështë edhe natyra e profesionit tam është dhe qysh mu tërhek pak me konë në distancë për këtën e gjonave. Nuk kam pas qef, as familja komplet me konë fokusume në botën televizive. Kam pas qef fëmijë mi majtë. Mi majtë afër vetës. A më në mendoj që nuk e sinqertë, qëtash? Pse? Që tha për herë parë para kamera. Pse? Nuk është herë parë? Pedi ku përdo me ndonë, në përdasë me e këna gjithë. Ka ndonë me i dorë, se me i këna gjithë. Nuk e i raporë kje për e kamerë. Ja, po me ndonë në televizion, se në përdasë... Po dhe atë i delë në televizion, ljabe. Po. Shpisa më këshe. A më kje ma shumë ka Samsung i monë. Okej, nalu pak. Balafacimit, sfidat, prebecit, mas marveshjet, gjithë shkapi, tolerohet me gjutë përbashkët. Kure ka, një reo. Kështu që, ka pas momente raste që e ki toleru? Ka momente, ka. Oshtë, si me thonë, oshtë tolerant ma te për së shduhet, sidomos tek mija, unë jam pak ma e rept. Edhe kur kanë nëjë dëshirë, ose kur kanë diqka ma specifike, drejtohen të Shqipëri. Edhe për mes tina ta një vjen të une. Se normal si... Unë e i marë vendimet për fëmi e kom fjallën. Se normal që balafaqona... Në qëto ditë me ta? Në qëto ditë me qatë farë kategorie, edhe kështu që kom qef mi majtë pak ma... Sa e kanë moshën, se normal këtë rritën atërën, se cili e ka jetën e vetë, po... Dretimin e vetë edhe botën e vetë. Shqipe, gjatë këtëmve, gjatë këtëre 20 viteve që jeni bashkë, unë e di që puna jote ka qenë... Ko gja punë e vështirë, të marë parasysh me aktrimin, anën tjetër me shfaqet, apo me shovët, apo edhe jashtë vendit, por për jullën e fundit, edhe me muziken, ko gja shpesh. Kështu që, unë e di që duhet me pas njëri në kra djath një njëri që faktikisht të besan së pari, e pas taj dhe më thonë që ta jep një shtytje që me vazhdu, për mësë mundat. Ja, për krasë e kom pas gjithmonë, më thonë ka për krasë gjithmonë, edhe pëse... Fale ma erët që është kejt natyrë tjetër, kejt profesion tjetër. Po, fatë mirësisht, më ka kuptu, nuk këm pas problemet natyres banale, për shemëll, se puna jonë është, e din që është, për shemëll, që është kanë thonë plesht, din kur shkam, pës din kur këthesh, edhe mas nej edhe ultimet jashtë danet ju në konë shumë shpeshta. Edhe gjithmonë, e di që e këm lonë keshë, edhe i këm lonë obligime, edhe u konë me fmi, edhe u konë me punë, edhe u konë me krejtë. Po, nuk, gjithmonë më ka shtypër me punu, me jetë. E kam një farë kritike të muzikës, ka gjashëm se nuk jemi, shije nuk e kemi të njejtë ka muzika, vëdhen. Në thonë, kjo është krejtë bëhet tjetër, unë e krejtë diçka tjetër. Edhe zakonisht, kur e bëjt diçka dhe i thome... E bona. Me ndëgju, ose me ngu që thërë. Tha të valoj jasë për dija, dhe me thonë që të më nështë jasë për dija, dhe. I thëmë mirë, që të më keni mu partë. Sarë, cëllën botë muzikës? Qëfar rrume? Une jo të klasikja, asë rap nuk janë, farë të fmini kam në ata. Që më pengojnë se tash muzika të na është me zhurma, me zo shumë të lartë, kështu që une nuk e kom qefë ato, po më kanë marë anën, së kom që ajo bëj. Ka jazz, muzika, ma shumë pëlqenë, muzikë angesh ma shumë në dëgjojnë. Kur të misit krejt aot, a pëtën? Krejt aot, edhe qiken, edhe nusën, edhe djallën që është. Unë e veç janë që nej Augustinu ka si. What is a small it pound, rap of toy. Edhe krejt për një herë është këmë, babi ma! Babi ma për qika, babo! Gjatë gjithëre viteve, është edhe një farmyre përkushtimi. Përkushtimi ndaj familjes. Sa ka qeni kujdeshëm? Edhe pa marë parasysh, pse unë thash që zakonisht ka do... E shtu për drejtë. Ka do aljasht. Po, drejtën po edu, përshkak se unë e di ka qeni me mujtë, me mujtë... Me mujtë ka qeni Shqiprim, unë e di edhe ka jetu një periudhë
me mujë, për quj për ka jetu në Zvicër, që ka këndu, dhe më thonë, gati gjdo natë. Kështu që po, kujdesi. Me thonë drejtën tash, përgjësi, bota e muzikës e aktrimit e është pak ma te për e fokusume dhe jashtë, si koha dasmave këto, pa. Edhe festat zakonisht nuk i kemi pas, nuk i kemi pas në shpe. Po me gjitha ta, i kom, si të thëmë, fëmine dhe i qyshën fillim, ata jonë adaptu me jetën edhe botën e Shqipreut. Normal si gjitho familje ka vështirë, po me që thata fëmija janë shumë të kuptushëm edhe shumë të mirë në ndritë. Normal ja ka bo me ide këto, po është... Ja kemi dalë. është sakrifisë, normal. Ja kemi dalë. Normal, jo, ja. Ja, me të vërtetë, për një me unë e falenderoj shumë se gjithë mund ka kuptu dhe më kam shtetë dhe ka thonë vullnet për punë në bo. E qela këtë temë, përshka se veç kanë ardhë edhe pjata e parë, kërpitët që janë, une po du pak milion vetë, përshka se të pjesa e qiftit kom qef pak edhe milion vetë. O të mos e nga tash të plasim, veç qyre. Sy që ka fol një tash nuk e di. Tash sy që ka fol një Shqipre vetë diqka, cara mundet me të vej diqka, qka të doni kështu që njën i tjetërin e keni atë edhe mundet i liresht. Me thonë drejten, puna e fëmive, normal gjithmon ka qenë përgjësia, jo përgjësia, po i ke marrë vetë personalisht përgjësi para dite, pra syje se unë e kom qenë punë dhe jam. E pëse si ka të dhejshë si ku punu dhe taksi përshë? Taksi? Unë e nga me këmpunu se ka arru me kalturë. Tregoj u vetë. Unë e këmpunu dhe taksi, një kohë shumë gjatë. Ah, okej. I bëjshë a nusën punë dhe e fmitë, pandereshë. Ama nuk kam pagu kërë. Mu, për shërbim, nuk më kam pagu asë një. Familja? Ja. E ta shpa prakë pëtëm dhe shërbima? Po duhet të zhëtë një që shmeranë, të gjitha shërbim paguhet. Valojnë tash... Një janë njësë edhe me pagu këta edhe... Edhe me nejtë vetë në shpjenë nuk shkanë. Okej, une për mundu nga kështu. Po, ollo të jajtë e më staninë. Falem diri. Po e me, kështu për e ljo. Po. Edhe pak dhja që... Se une ka njëherë labi drejtona nusës me bashkëshurte. Po. Ose bashkëshoj që i thamë kështu. Po. Dhenë, që e stupi me jërë? Nuk e di, a dhe me provu edhe që të sës? A për me dhe? O da bështë në unë, që rezërë të. Për e për e me, që është të... Mirë është, falem dhe. A dhe me njënë? Falem dhe. Po, pa tjetë e me dhe. A për me rrë dhe te pak? Unë e po, që tash, mësë e njënë, edhe unë e marë pak. E shishme për do këta. Puna taksisë dhe të kem të folë për në deshta me qelë dhe një tem tjetër, në vistashtë, kërë i nga njëftu. Sui, falin e mes hetës. Që atë minuva me s'pjanisim që thashën e përmirsej nëse kja vështë ikë pak. Unë e me juve, të i thashë. Unë s'jë me juve. Ja, të si, me neve. Ju dhët jeni atë, ju dhët meren e njënin e tjetërin se unë s'jë me juve. Në ga, na me deshme bove është interesant me pol në isanë si interesant dikujna. Ata se diju në me jërëdha në kuzhinë, që ta që me përpjo përgatit, ju ljashtu... Publika ju në dorshtën... Kërë e kom njëftu që të nusën të hema, po ka të zënë. Ja, fillë aty... Së është të hongër njërë është në zonë. Kërë e kom njëftu, jemi konë të studenta, o fëmën 30 djetorë, 90 të... Ti. Edhe unë e kisha të fotografi, atër edhe keni ka rikë mas, kjo realisht banej keme një kusherin të amës i cimerës që ishin bashkë fakultet. Edhe e pikqyrë fotografit, edhe arke pop, kjo kërështore me i potash. Edhe të nej thashru i se pëndzirë qofën anë. Thashtë që ti bia të... Ose të tja kena njësë,
po me nej, muhabeti ton, edhe kur kena mbrin pej, e kisha pas një shëqert makjatas në gjep, edhe thash, po du me ta bu dhurat për vitin e ri, thash ma se diçka tjetër nuk kam, thash mere qërqërqer edhe amel sopa. Edhe ja urova vitin e ri, edhe qështë të thaj, pa mas ne jemi taku dikur mas një dyjave dhe një herë, jim kon të im provim, se moj shqim mësim në të njëjtin objekt, fakulteti pedagogjike dhe aktrimit. Falë për sara se mle. Në vazhdo. Të honë, pak mësim të. Edhe janë e se me folë, anej, ma për i kësë për të besaj, të isha që ako mësë më besuaj, atën, të ki jo aktuar ti në kështë të thash, po në nuk jam si ata. A ma farë të luisha, delë shanje dy të rejerë janë e se më ka pak, atën e i kapë, si së të dejnë të ata të. Edhe, të ki jo se, a pëtën, me folë, anej, familja, me njerë, rruje që anej. Edhe tash njerë, mas jo palëshu fakultetit e knekë, kemi kon të shku të fakultetit e knekë, se kjo ma bëjke atin, nuk më interesan, a nej, duhet, vynë ko, edhe tashën, për me dit, dhe ku jemi, u bona kishe për zona, vëdhen. U bona kishe për zona dhe kje pëtën me mkapa atin, të shkallat e fakultetit e knekë. E, unë e unola, thash, një njeri që si t'interesan, ti nuk e monë. A pëtën, thash e lenë mërdzu ato. Po tha jo instikte, thash e instikte, po këtë pas ka një dozë dathurie. Edhe që ashtu, të ashtë qika në gjimnazë. Të po e gore. Të po e gore. Qëtja për para? Në në lirë është. E që shtu? Të ashtë më folla balë, më po ha, të ashtë falnia. Jo, unë u ulla, po unë me folë nuk po flasë. Jo, unë është me folë, hajtë vetë në dhe nëjësa. Jo, nësë po flasë, unë për marë qërë, që shtu? Hajtë vetë në dhe nëjësa. Se na për një me ashtu, më abet lirë, bo në ka shpia. Po vëtani edhe mua vetë individuë dhe tash bani në skolide që në të në misionë. Po jo, si kojna njerëzit nërvazë. Apo kuptan? Nërvazë asë pak nuk bërë, kërkosh. Nuk e më kom të cilë për mi bo njerëzit nërvazë, po për njerëzit mi pasë në disponime dhe mi mbajtë në energji pozitive. Kështë që energjin pozitive e kene i dëtë, kjo, kur është që buëm në nërvazë, që kuj kena psikologën edhe në qëtësonë, në lune. Edhe një pytje masë intereson, pytje, njësar masë intereson dhe që ja këmë thonë, masë i veç shkoj krejt, u bonë fëmija krejt, edhe i thash bashkëshorte, thash që tash duhet me vendosën e të sërjet dhe eshte. Së krejt ju në krejt. Përgjigja jote cila ke? Po kë, kote funit ma bënd shpeshat pytje, edhe unë e thonë me vejti. Unë e kom vendosë? Unë e kom vendosë, në një kunorë kemi tash, ka lindi kjo. Për qëka me vendosë seriosisht? Qa është e? Qa është e pytje me më vendosë seriosisht? Lafë, po veç kështu. Kërë o bon 20 vjetë, Mark. Ja, labi se që se lo me pullë shpit vetë njerë. Jo, unë e kom qefë kur... Ja, deri sa se për një me më fillim, normal që buta jurën edhe një me dalanë shumë. Deri sa u adaptu me këto farbatuta, në fillim një me e këna posë pak problema, dhe nëse i merë ke krejtë seriosisht. A më tash e ka qitë e ka lona punë. Po se me qitë me lonin e nona, se të në kohën ishë mu përlo, e mu shtu me fjale, me... Si në përlo, ku? Si me përlo, labjo, jo. Jo, dhe me thonë, fesat nuk ka. Jo. Ja, kos ka pas. Ja, funksionojme interesant, mija. Sinësërështë, nuk u gojnë ajgore, që e vetë, ka tja? E vërtit. E vërtit, po. Në me funksionojme interesant. Po, po, jo, dhe gjamë. Unë tash për e plasë në atë aspektin e kësaj televizionit që jemi, pa marë parasysh, kështu jeni edhe njetën e përderëshme. Tash unë pitam edhe shikuzve për shkak që na nuk jemi qërimi vitësat, po ko gjallë, dhe me thonë qërimi bashkë dhe që një jemi, kështu e di, dhe me thonë, po gjithmonë është dalu. Sara, dhe me thonë, rrët edhe në qëshnikve në akonë, se gjithmonë o ma e qëtë. Krasi me kretë na që jemi gjërëshme që jemi konë, kështu që gjithmonë o Dullem njëherë? Për natyrë është edhe që asësoj. Me gjithë se, natyrën e kom edhe komplet për i familje. Se familja ishtë jam ishtu ma të qitë. Ma të qitë, ma turbile. Edhe Shqipëriu thëtë, jo, familja ju vjeni shumë... Shumë easy, me misenët, shumë qitë, shumë... Nuk keni kalab gjisu kër këta. Familja e Shqipëriu të janë pak ma gjallë. Jo, e kom... Ma gjallë janë, ma... Euforik.
Kret Magda Bi. Familia është vërtet shumë e gjatë. Familjes tash, hajde. Jo, nuk moj vështi. Jo, nuk moj. Po normale. Çfarë çelëme e thash? Janë shumë çore. Familja e Shqipërisë është një familje shumë në harmoni, janë shumë të lidhur mes vete. Shumë interesant se komplet si me migjallare, me gjithë janë kompakt. Po. Po edhe i tregojnë këtë botë se na jemi kështu, apo kupton? Familja jonë është e marrë më qetë, nuk me familjarë tjerë, jemi të lidhëm, po jo, së kur familja e Shqipërisë. Qërë, na e këna pej krejt që ashtu, krejt familje, krejt, na që kemi familje madhe, për shumë dhe jemi të lidhëm, njërë me tjetën. Ta shumë po flasë, du më tonë që edhe të familja e Shqipërisë i një, shumicën, po edhe këtonë në tjetër po flasë për veti se e din hollat e me gjallartë e tezët e krejt, po më dohë këtë kur bojët, bojët diçka. Sakt, qa jo që jemi pak ma të gjumë zhërën për në kështo, po me dojmë e familje. E këta ma tona, qëra, jem su pak se u kun për një shpis një shpi tjetër ko ka posë ko gjalli valë për me shku. E të naj ka një qele që në parlozin del. Jo, ta qështu e më langa. Po, gëta gëta. Në të funit i po qështu. Se po shtu? Te ultimet, a moment në ultim ku jeni kunë bashkë edhe që e të unë, oh, kish mu përsëri qaj, u thëtim, apo ke... U thëtime... A jo, është veç ashtu. Dhe pedi. A për pëlqen ajo? Son e zakonisht edhe kështu kërë o bibliotekën këtë me dy mikon, këtë veç pak. është veç pak. Kur ke punat e udhëtimet, udhëtimi që do më thonë nuk e harroj asë njëherë është në Paris kur kemi qenë. Kera pas qef prap me përsërit se kemi qenë me... Me vazhdu pse ju edhe ato e mirë, shumë mirë, se aje ka ven, Paris jo shumë i madhë, ka ven me pa, hala. Me shushnin e Shqipërisë Flori është prej Zvicrë me shoqen e ti edhe kemi shku bashkë, të jene përshëndesim me artiten. Edhe kemi kalu jashtë zakonisht mirë, ka pas, mos ka bofësha 28 nëntorën e ka pas një mbramja atje, edhe shfrytëzova edhe unën, pse mos për shku me pa pak? Jo, s'më një maj edhe pak me kënu, thash apo kënam pak, ja nise, thash, me kënu jo, tha ama me këcuj ta kohë. Tala me atë organizatorin, fën, a dim për pagesë, ma dhave që pagesën teme, thashe pagesën që ka kësi gremë, nëse kena është të dhjetë. Në gjamë, pëse dola të ultime që i mbanë mendë, me tonë a i mbanë mendë dhe që ki qepë, se zakonisht me ultu me ta është shumë e rondë, se ka fobi për aeroplanit. A, pjesë të aeroplanit, nuk kisha pas që me përjetu prapë. Se kjo e ka që atë pjesë të aeroplanit i ka shumë të keqe. Bima aeroplanin e Eurokoz, shtu. Para se me fillu, gjitha her i djersit e ndurt, edhe kur ta për cilë në aeroport, i djersit e ndurt, nuk e di, nuk e di arsyen. Që të va, që të talim nga që është të qërë. Ja, për shtis, du të arë të e breke. Për e breke, breke, veç. Të e breke, edhe i graj, të e view, të e breke. A ti tjetër, të e di që... Gjatë kohës në aeroplan, gjithmonë, o të dënë me bisedu me njerëz, o nuk njëhet rahat. Jo, e di? Zakonisht kur të taj dhe lap jetën, kur të taj me më qilu dikush ofër që nuk e njafë, i thëmë falë se na deri sa të aterojmë, deri sa të mërim, unë t'i ku me të shërdu të full. A përde nga më bëma lala, dhe i shkojmë, edhe më nëmë me full pak me mu. A kini ullëtu kretë familja bashkë? Po. Edhe, a ki mu, që shë ki përbalu që ato, se pak është e problem me ullëtu kretë familja bashkë, e plus kur ki fobi të aeroplanë. Unë... Me nëzikim i bimë mas pare. Mas pare, së këndash me shku me këta ki. Të ke ose po dahëm dy me dy, ose po shkoj me kërë. Që është ti shkon shambull një pushim në nuk... Puna e shkollës mive të korrigjon edhe me kohë. Apo këptan? Edhe tash nuk e kishim mundësina me pas, me udhëtu me kërë. Sa me aeroplan, normal se po të merë kohë, dheri sa të shkon. Po jo se ka të shkojmë, shohim venet ndryshme, nalim dikone, po jo nuk po duha shtu, po tu me shku në venin e caktum, edhe që aty mune me pa, me shetim. Me sanit që zdi me vëzit, s'kam qef me hypo.
Zdia ti, prishet piloti, qarë plonis prishet. Smuhet ajnë i pilota, në isha, që dhe të smuhen? Para dy jave që ke, shtë me tonë ke femën, edhe një moment vishë kërë pava dulë për jo, është ta e folke me sigardese. E vjetë për vitin e ri kërë ardhëm, që thash ku me di që ka me konë, thash ku me flejtë. Po... Thash ku me... edhe tu i në aeroplan vishë pisha 2 gratë. E ka po 2 femë, na. Kërë pisha 2 gratë. I moshin ato farë në djetë. A ti shpar për panike ke, shpar panike e patë. Po vetë cilësohë se femra janë shumë atë kujdeshme edhe janë mato afta në drejte. E di. Se ju e mërë një nëzgjohë, ma shpojtë në përgjësi. Jo, femrat janë mato afta për krejtë. Janë. E di, juna. Janë. Unë femën jëmë vetë. Gjohës rikëtë. A ka na ju lë temë që diri me sot keni qenë dhe nuk do me kujtu korë? Që s'ka qeni mirë. Besaj që unë e di cilën e dëmë kjo. Apo cilën se dëmë? Unë, jo, cilën se dëmë, palë. Hajde. Kur kemi shku në Shqipni, po, tjenë rruga, palë një. Po, rruga kombit. E kombit? Po, aje ka posë ma pas një një ove, më duket. Edhe tash rrugës vjetër. Asi kemi kalu kuksin, mas një dy këthesa, tha jemi gati. Unë e veqë e thesha, mas këtëre. Shka një juuuu, a jemi gati, ma asku edhe. Së në këmë bërë shumë atë rrugatën. E, dikur i thash, ti kemi nu që kënej, a i gore, këmë kjo për pune. Kur, tha mo me sorsha që nej, sora e rrë, tha të më zbipru. Edhe ka u këthi mirë qëllë rruga, thash, që sora, thash, na, unë e konvendos, thash, më këthi dhe njëherë rrugës vjetër. A din, thash, për, si djetë, ma, na bjen puna, as na bjen, thash, të trejnë e kena kërdojnë ata, na, dhe, kur, tha unë, heç, tha ti nda shkatar, për të qa din vishë, kur të shish vetën kodrat. Jo, qa që është e mërzishme, po është edhe rëzikshme ajo rrugë. Pa, e rëzikshme, ka qenë rëzikshme, edhe është akoma e rëzikshme, për ata fakt se të ulltojnë në atë pjesë, po e mendova kështu, nuk e mendova që nuk dhe me kujtu këto, po në ajo që kishku për mjallët e t'ka dollë kryp. Jo, jo, asë në skatë. Në aeroplan, sa kur kemi shku për Zvicër, se di para 2 viteve, kemi qenë në Shqipëri ullë, edhe një gru me një burë, ta shatë burën e njëfke, edhe i kemi bo muhabet, pa ajo gruja kishtë dalë nënën e Shqipëriot, edhe i pengaj kemi folë. Këj tha, ka mundësi, tha mundru ju dë, edhe ajo me nëjke që përbën hajgare me njërë. Po, se kërë që ka... Se dhe i kemi folë në nënstopë. Se une e mërësha në zhjopë, se po tutët ose pëse diqka dhe kisha botë të ndemë në këllë bështën. E ka kuptu më mëpërë? A jo, tha jo, tha pëse me dalën e, e t'ja njësi kërë. Në qëroftë toka, ty ka me të shru toka. Ki me dikë si që të shpër aeroplanit. E ta shë e guja me në kini me vëqë hajgare. E kësë një me seriosisht t'ja njësi të ku që të... Edhe me një anë dhe u bo nërvaz. Ta shune nuk e disha o bo nërvëz me ata, o bo nërvëz për stresit, a qka, o qa problemi. Tha po po, seriosisht e kam. Tha ki me dek, tha si gjithrëp shpja ty. Edhe, dheri sa mdo këtë ka dalë tani, nuk e di kush keni shoki i këti. Ka dalë, ka folë të në kohën, dheri sa kemi më rria tje. Ky është i papam. No, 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 ka ndodha një herë që nuk t'ka pëlqyë diçka që e the është i kujdeshëm, si bashkëshort, por edhe në anën tjetër për familjen. A ka ndo një herë që t'ka ble diçka dhe ty s'jekone, ja ki bo qepërën, ja ki bo rapsh, ty s'ka pëlqyë sanë, se nuk... Jo, kër vjen puna të dhuratat, kjo se i blenë dhuratat e mira, edhe ma den shien. Eh, okej, dhe më thonë që e den shien, nuk ndodhë dhe më thonë... E den edhe... O, i blenë të mira që më pëlqenë mu, o si blenë heqë. A une, të mija nuk i pëlqenë fërt, nuk e di. Jo. Ma bënë qefin, po jo. I këmë thonë, Lave, ta shëmbarët më rëburë se nëjherë të pëlqenë, nëjherë të pëlqenë, për mas mire i porëm e mi thonë kje për shambullë këtë danë. Ju kam su brej jeta, ju kam su jeta, vish porëm e marëm. Jo, jo, ama problemi që... Qak? Sa ke vendohës që bashkët i doshër, ërë në eqë të porë, i bleqë ka dush. Une ose i ruja të porë, ose si djetë. Po, dhërata është në bëjtë që thamë. Po, dhërata po. Po, dhëratën pa porës më nëshme bleve ti. Po, ti povi që ndryshë është kur ta blenë, ndryshë kur ti e porët bleve vetë. Apo thua? Po, bre. Blema dhërata. Prapsë.
nuk i pëlqen, nuk e bën me ndrum, bën me ndrum. I thua. Me ndrum shkoj. Jo, jo, atë si pëlqen, a bën me ndrum. Është gati? Unë thon edhe pjata e fundit, thua që që gati është. E di se sa ora sta sa ankor. Jo. Jo, mishin e gjallë. Më vjen keq, po. Okej. Ja, ku me hunger këta, kur qëre, po e shojim edhe një ndalje që tash. Mm-hmm. Pjatën e fundit, që është e përgadit në është. Ajo, po shijetë mi. Falim dirit edhe njere Stepia Dara, falim dirit Vetonit, falim dirit edhe juve dëve. Sepse, tash që ka bëjën e këta dytë hajnë, unë e këqyri. Të kalë zërën e ty. Tri jo duf mi bo. Armen? E të një me? Armen, pëse një me Armen? Ti vjen hala tje, që dhe? Po, ti vjen hala tje. Okej, faleminderit, faleminderit. Armen, mësë të kisha pasi zanotin që e kom tash, kisha kon kolegë me ty. Ta 100%, shumë edu gasra, po, shumë edu kuzhinën. Po, edu në kuzhinën, a? Shumë. Kur nuk është dhe? Edhe eksperimentaj ka njerë, ka pas x raste, që kom përvu diçka, ka njerë dhe është. Mësë qëtë. Mësë kërse. Qëka është aje që përbën? Kjo është pull me lentils. Okay. Që ta është sezona atyve. E kujnë e pulla, ma? Lentilsit. Se, grunë i sene. Që sa vjetë e përnë që të zanonë Armenda, po? Goti që 5 vjetës. Nice. Undë nuk jetë kërë, po tani. Edhe më shiri, brava. Undë nuk jetë. Po dohet, qa? Ka cilësh, kërko pak ato që shka dollë, ajo që shka dollë. Ta pejnë një gjëve ka cilësh hanë. Po ja, me më... A më rrujë se zakonisht kuzhinjerat... A dhe me t'kallëzu, po më doket kë, aj tjetër për ishe jajka. Vestigi për ishe jajka, po më doket. Po më doket vestigi për ishe jajka. Është rrasë specifik se pejtë vetë me kuzhinjerat që është vital. Po. Se zakonisht kuzhinjerat ju imponuhet. A më rrujë? Ja, në sovi që ka pak, shte. A të këte. E ka pak, ka pak. Falem dirit shumë. Mësë më haru, ki përdore dhe vegetën në isan pëdrofkës? Që jëtë pëdrofka. Biberen, vegetën, melmesa. Okej, bravo. Falem dirit. Dhe vini të vesh produktet e pëdrofkës, mesin produktet më të mirë në trekë. Po, më në po e flasë qëka është, po... A dhe në më sprejken atë atjerë, po... Jo, jo, qëka është është? Më në përëzëm supën, bilim supën, që që kanë. Unë më ka pështu që e su para se me i në misjerën e marë ato të voglën që bëhet ja që tujin edhe e nëzajt edhe e lënë 3 minuta edhe e ki super. E ju buft, ju buft mirë, përbëja një pak se duhet mi epë një rezultat kuzhinjerit edhe me liru masane e ato. Ja, mund është te. Unë masane e marë që atë kom perë se kom pikri për mdo këtë. Për një me? Nëse maja. Dhe se i kena desertin. O, po, edhe deserti ko ka. Ani, a bënë më nga shërbjuna me desert? Po. Bëna edhe deserti ta shojim edhe desertin, ama desertin e di se sufleja ka ato të vetën. Ja, furë. Ka është në furë, a? Gatë. Okej, hajtë dhe sa të bëhet, pra, hajtë pëllujem dhe sa të bëhet. Pa s'ka bëhet. Ha? Shumë. Po të me m'kallëzu, që është Armen me m'kallëzu dhe mu ka pak përstu. E përmende që i në kuzhinë, po i mirë, a ndollë drejka dorë ka meftu familjes njerëz me tonë, hajde, a vëqë për familje. A e bënë vetë. Po mëra. Sa? Po mëra. Zakonisht, fëmija kur janë në shkollë, se tash djallin e kem para ditë në mësim dhe vajza është mas dite. Zakonisht i bjen hi se shqipës një abo. Se në qatë ko, do me thonë, kushimin. Kur shkanë Ilda në shkollë, normal që duhet më ongër t'i shka. Edhe në si që kanë kjo, vjen ajë tjetëri. Edhe në qatë mes ditë duhet me konë shpe. Me bëti shka. Qka që kanë përdore kështu mas shumë ti? Qka bënë ma me qef? Për shemëll, veti bëjnë format në drejtë. Jo, më barët smita, pëtën, bëjnë ka njerë salata ndryshme. Salatat pullës. Nëj diqka ka... Pastat. Pastat, zakonisht se i duhet ma shpejt. Se tani fëmija jonë edhe në aktivitete. Qështë në këshirë Armendi? Kasën biqat, a salatat i bëjtë ndryshme për shemull. Veq jam drej garniturën, dekorimin. Dekorimin. Dekorim kom qef shumë atër, për mu dukë bukër, edhe tana e shishman. Djali ma bona, bab, matë mi, qëre bab sa bukër e këndresi atër, edhe ja shishmaj. Nështë ako me di qka se qesë, për qashtë të ja dekoraj që ja tina mi ja shishmu.
Edhe në herë, për shembull, në herë u kom pjata e bartë, anave që ja kom vizatu. Edhe? S'ka pas kur gjatë. Po, dreve që... Pjata ta e bartë, ko kur gjë se kom movi që kom vizatu e fortë. E di që edhe sufleja për bëhet gati, me kohën që shemi regjia, nëse ka mundësi me më të rëgu, për afërsisht kemi më rritë, dhe më tonë të amën të kaja pjesa ku duhet. Qëla me? Pjesa e fundit. Pjesa e fundit, pjesa e fundit është. Mi ju falenderu edhe mi ju ru gjitha të mira, po para të vim... Atë janë njërë për pivilline? Mujmë javën tjetër. Jo, sërëzështë, dhe qështë mirë. Mujmë javën tjetër. Pa e përfundu këto, unë e di që ki projekte. Ki projekte saj përket fund vitit, saj përket programeve, kështu që ki punu, në më thonë edhe për këtë vetë, ka gja. Po për duhet lapi, për me konë në tregë edhe me konë ofër publikut, normal që jo obligu me punu dhe me bodi qka për ta. Për ndryshe, sa ma largë punës, sa ashtë ma largë publikut. E kom fjallën me projekte, se për shemëll targeti që kam ma shumë darës ma të dhe këtu, unë me ndaj që ato e më pak target në vetë, ja pëtën. Se gjithë mund këmë thonë, ndarë të mund është me bo sa du shkong, ndarë se mund është, o mja bo mirë, o kesh. Me thonë, nëse veç që i mirë, aty 1.300-1.400-200 sa mujnë me kona, pëtën edhe që është marketingu i punës që e banë. Po për ndryshe, për publikon e gjonë, duhet në stop me produ diqka, me bo diqka. Në ardhë dhe sufleja, ja, mënyra e përgaditjes për mrekulli, e ishala nuk nga shkrijet a koloria dhe risa e provojmë komplet kështo. Jep janë një notë tash për gjithë shka. Armendi prej nishit dhe në 10 e ka 18. Pjumë shindurët, ishala shkën marë gjithë mund. Se me të bërtit për një me ka shumë mirë. Se më falë një publikë se ne e mi pak në televizor se dhe që ta shë kisha shkoqë. Amo të rujtë kështë që ja dhe na qështë të hojna. E shënë kërë nalën kamera që bështë tash. Jo, që pa u nalë kamera hetë që shka bëjone, që ta marë, pe marë që qështë të bukë valjerë që për unën t'i edin që unë se duhe që edhe që. Që për t'alu gjysën, pe marë mbi që pjesë. Gjithë. Edhe njerë ma ke pa morë një kompërë. Po. Kështo. Sarë, për fund, qëka kështë dashë me vetë? Diqka? Mua? Po, që se ki vetë halë kur në njëherë. E që të mja vetë kështu publikisht të mja mojnë të mendë të njëtën e gatë. Me thonë drejten, asë njëri nuk është perfekt. Na se cili kemi gabime që mundemi vrejtë edhe vetë, po edhe të njëni tjetëri. Nuk kam nëjë diqka ma specifike. Një diqka që më pengënë, është e gërhatë shumë, edhe më dohtë me dojtë pe i lume, shpesh. Ka mundësi me përmisu këtë gjo, po pëllën asë gjo. Une normal që moshë këtë satë pa fajshëm janë. Êshtë sen që bëj pave di e vlohë, njërin që më zdinë që ka bërë. Se di una kërhatëja që bëja, veç kur qonë asho që jëmë vetë. A vëdëm? Se mi mledhë, prej 30 ditëve të mujë, se asë e dikën të rëthën jetë me mledhë, dhe me thonë anë me nxasë që omi bashkë një 7 ditë. A i bjanë që ashtë tonë? E vërtet. Po më rëndësi gjumin anë zemë bashkë. Pa, të nashë, njeri kur po planë. Njeri kur po planë të i bëmë po dërënatë. Edhe kur dalën e duhet mi mshelë këtë dyrë, që njetë edhe në dhoma tjera. Tu të nga që i pengën edhe fëmive. Ti dush mu lafdru me këto. Edhe me thonë, kur vjen puna, thë u burë jam kërhat. Munë është edhe me ma bonaj pëzi për kërhomen. Burë jam, burë jetë, diçka që është ta pëtë. Në kërhomen, në vitiri. Që premë, te, qëka e kështë dashtë? Më thonë diçka. Unë e kështë dashtë, mi thonë sorës publikisht, babë, se qike në kamera pa kamerën.
Ja, mos e thon. A pe po tu. Unë kisha dashur të thon mos të mrrën më në shpejt. Ja sa i gora. Ja, për një me të vërtet, funksionoj mirë, nëse ja, është ai që të pranë një mund. Udhen, unë jam ai që të pranë. Edhe pra fam dhe publikisht se të njëtë më ka kuptu dhe vazhdo më kuptu. E bukur. E ki, qka do që asene, e ki që të vidjëm nesër mas nesër në YouTube, dhe veç që alëshon repeat kështu ja kujton të në kohën, që të ka falenderu kështu publikisht. Jo, qdo herë, këtë pjesë, qdo herë falenderu. Po, po, e ki edhe publikisht kështu, e ki edhe publikisht që të ka falenderu. Unë e di se është i kujdasshëm. Unë pyroj, ta keni këtë dashni, gjithmonë të njëtën, edhe është zote që të bëhet një karton prej atyre diplomave që i keni. Një mahollë. Një mahollë, një karton. Shumë është, një mahollë e vagën të marë. Prej atyre diplomave që i keni vajzës dhe djallit, i shala keni me jetë gjatë, me krejt minat e zotit, e ju dytë, i shala gjithmonë për të minat të kohemi dhe jemi pjesën njëri tjetërit. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. A ke, s'ke pështirë kja, jo? Jo, jo, sa e frita nuk ke pështirë, jo. Ta shkur t'i papet, për vete loni për t'na dhirë. Ta shkë thëmë edhe pati. Qyqe, jo. Jo, mirë, mirë shumë. Unë, me thonë drejten, unë një dhe shumë komad. Shumë ke relaksu se kjo pjesë. Falenderit edhe një herë. Edhe, ta shmë s'ti bjena e me t'lavdu, po edhe t'i e kini familjet mërkullushme. Qëndresa është gjithë zakonisht njëri shumë i mirë. Faleminderit. Edhe një vajzë shumë për qipi. Shumë, shumë, shumë familje më kushtë. Ko më ka gjithë sokë jo kushtë. Faleminderit. Hajë gare pa. Po që gjithë të mirat e zonë. Andej shumë për ju, faleminderit. Ishala veç për të mirë takohemi. Edhe njëre për të stëpia Dara. Faleminderit shumë që ishit pjesë. Edhe ditë sotit, Armend, besoj që kena më taku edhe herave tjera. Falenderit Armendit, edhe më të falenderu publikisht publikës, ata që nga kam po, që kam përcjell emisionin që ishim. Normal që në vetë natyra edhe profesionit edhe prej aktorit, nuk më lenë gjithmonë me konë shumë zyrtare. Konë qef ka pak, me do batuta, me do gjona, se gjithmonë të me jeta nuk shkën gjithve seriosesht. Se kemi ku për serios bala ne, këto ka pak, dohet. Se të qeshur atë zotë, këmë thonë grunit që në erkesh pësë përkeshës. Më ndona bre, po është, se di, nështë ta këmë bo dhe si shprehi, se duhet para... Para të mitërve me najtë pak ma serios edhe më bo këshë... Ali pëse s'përrem, bro? Po dhe para të mitërve? Thash, më ka bo shprehi, jo, para juve. E, shprehi është, di që ta. Po, mirë është. Lëbi kryemosët, po du me umërë. Unë veç pjotëm shikuzve të qëndrojmë bashkë me njënë, sepse kemi edhe shumë qëka sot në kuadrë të emisionit Një kafë me Lëbin, aq ma tepër që vjen dhe atmosfera pak edhe nga qyteti, ku Guzoni ka përgatit një historie që ka të bëj pikrisht me lojen bashkë me Anglinë që i kemi, anketa qytetarëve. Po, mbi gjitha është marketingu të një këto momente në kuadrët emisionit Një kafë me Lëbin, bloku i parë. E faleminderit unë i thëmë edhe njerë gjithë atyre të cilë janë pjesë e jona, reklamujnë produktin, biznesit të tyre. E shikujtëve, ju thëmë mos undoni nga një se sot kemi shumë qka për ju.